Pra të nderuar miqtë e ekranit, pasi ishim me marketing dhe pasi bëra unë në fillim të emisionit një paralajmërim se kush do të ishte mysafiri natës së sotme. Unë ndihem e privilegjuar dhe një kënaqësi që t'ju prezantoj me mysafirin natës së sotme është e këngëtari i mirënjohur, njëkohësisht edhe profesor, Fisnik Risemi. Mirëserdhe. Mirëserdhe Gjeta, Genta, është kënaqësi ime të jem në emisionin. Edhe njëherë shumë faleminderit që gjete kohë. E dim që je shumë i angazhuar me punë, me gjëra të reja që do të sjellësh edhe verën. Ne kemi pranë sigurisht, por ti gjete kohë të ndash për emisionin tim dhe shumë faleminderit. Faleminderit ju, është kënaqësi edhe thamë edhe një herë. Ti jem për herë të parë në televizionin Top Estrada. Në intervistë me Gentën, kemi pasur edhe një herë në intervistë, ka qenë kënaqësi. Besoj se do të kalojmë mirë edhe sot. Sigurisht që po, ka filluar të jetë një bisedë shumë e këndshme me juve. Pra, të fillojmë kështu intervistën. Ti je nga qyteti Gosivarit, një qytet i bukur, por ne shumë shpesh të shohim në qytetin tonë në Tetovë. Çka të lidh ti me Tetovën? Unë jam pikë Gosivari, me Tetovën lidh prej shkollës mesme, jam këtu në shkollë mesme të muzikës. Pastaj u njoftova me bashkëshorten time. Edhe kemi bashketu në Tetovë, ajo është për Tetovë, pastaj edhe në fakultet në Shkup, kur shkojshim jetojshë këtu në Tetovë, tash jam i punësum shkollën e muzikës, kështu që me Tetovën lidh shumë çka. Puna, angazhimi, dashuria. Po normal. Çto gjë. I kemi bërë do vjet. Apo gjithmonë, do të thënë, më ka lidh gjithçka me Tetovën. Është një këngë, kam thënë në intervistë, nuk kujtohen, është një këngë që e këndon një këngëtar nga Dibra, thotë. Dibra është vendi ku linda, e Prishtina kur i linda, përse i ka studiu atje. Unë e kom Gostivaru linda, Tetova kur i linda. Sigurisht edhe ne Tetovare të duam shumë si këngëtar dhe sigurisht të përkrahim për gjërat që i sjell. Gjithmonë, faleminderit. Është kënaqësi. Fisnik, të flasim pak, si the, pak më herës që edhe profesor. Si gjen kohë të merresh edhe me punë si profesor në i muzikës, ja, sigurisht, edhe me karierën tënde si këngëtar, njëkohësisht edhe si gjen kohë, apo a nuk gjen, apo gjen kohë të merresh edhe me familjen? Shif, sa ma shumë vite njeri u bënte, sa ma shumë krijon, sa ma shumë shoqni, më thënë, zgjerohet shoqnia, që ma pak ke kohë për të knaq, më thënë, vetë ose me familjen, po normal se gjej kohë, për shkak se familja është gjëja më e shtrejtë në botë, mendoj jo veç për mu, po për shumë njerës, normal. Edhe profesioni im është veç muzika. Dhe thane, kam edhe shkollë profesionalisht mirën, po edhe kështu muzikë në përdarsme, muzikë populore. Dhe thane, gjithë shka lidhet një të ndimi me muzikën. Asë njëna, asë tjetra se më pengojnë, për shkak se sezona ma e ndjeshur që është, është, dhe thane, koriku edhe gushti, atëherë ne nuk jemi në arsim, kemi pushim. Edhe gjatë periudës në arsim, atëherë ka darsma mirë, po nuk ose mbramje, po nuk janë të përdiqme. Edhe kështu që nuk më pengon asë njën asë tjetra, dhe thonë, muzika për mu nuk është edhe që profesion i randë, edhe e bëjmë e knaci normal prej. Prej se këmë fillu të mirë me muzika, kam bëjmë e knaci. Sigurisht edhe tregove që gjenë kohë për familjen, unë di që e një këngëtar shumë i kërkuar në përarhingje familjare. Dhe në tregove pak cili është sekreti që ti e mund të themi këshu, njërin dhe këngëtarët në për sezonën e verës, i e shumë i angazhuar dhe si arrit e deri këtu ku e sot? Shive, karjera është edhe fatë, normal edhe menaxhim, po edhe fatë. Por të duan njerëzit nuk është fat, apo? Jo, shive, unë jam ndoshta shumë i drejt për drejt, unë jam, dëmë thënë, në atë limitin e ndoshta dikush edhe në muren, dikush edhe shumë, dëmë thënë, dikush shumë don, dikush ndoshta edhe muren, po unë të regoj drejtës mirëm me njerëzit që muren, thjesht mirëm, edhe i propozisht dhe kujtë mirën, dëmë thënë, dikushtojnë sa ma shumë ko njerëzit që e duan. Tash, ajo dashuria që reflekton, dëmë thënë, nga prej meje, nga të tjeret, normal se këthehet. Edhe gjofse njëriu me energji pozitive bashkëve prona se bashkëpunon me njerëzit, nuk ka se si mos këthehet me energji pozitive. Fati im karjerë ishte bëna një kongë, dëmë thënë, i falemderuam shokut tim Argjend Meqës Gjenit, ishte kështu rastësisht konga Milioneri, që edhe sot e kësaj dite këndohet nga përdasme. Është një hit. Lërë të asem këtë të ndërpres, kënga Milioneri është e jotja, një këngë që është hit edhe vazhdon të dëgjohet edhe tani, si që theti, po kjo këngë këndohet edhe në përmbromje të ndryshme, në përkëngëtar të ndryshme. Si
Ti çfarë mendon për këtë pjesë? Ndihesh i kënaqur? Nuk kuptova nëse thua këngë ime nuk është domethënë këngë e komponuar nga unë. Kjo këngë është e kënduar nga disa rom. Jo, kjo e di që nuk është kënga jote, por është e hit që po, edhe është e kënduar me shumë gjuhë. Do thënë se unë nuk e marra drejtë të gënjej të them se unë e kam komponuar. Thjesht është domethënë shumë hite tash në Ballkan. Do thënë nëse del një hit ka edhe këngë shqiptarëve që i marrin bulgarët, i marrin edhe turqët, edhe grekët, edhe serbët, edhe do thënë kreti i marrin. Unë e kam edhe një shembull, një se më kujtohet kënga si quhet e këndon Shpresim Zylveari, është edhe një këngëtar për Gustivar që kemi edhe bashkëpunë. E kanë kënduar bulgarisht këngën e tij, është kënga e tij domethënë. Më thënë, që fëse ishte pyetja për ketë, se... Jo, pyetja ishte diçka që ti e ke kënduar, dhe nga që edhe une nuk arita që të tregoj më detaje, se ti fillove të të plasësh, se ti e shumë i lirë dhe shqyrë zotit. Unë thash nga kur ty e ke nxjerr këtë këngë, për shembull, në treg, dhe filloi që të bëhet hit nga ti, fal te, dhe nga atëherë kanë marrë të këndojnë edhe këngëtarë të tjerë. Ti çfarë mendimi ke për shembull? Ai ndjeri kënaqur. Unë jam i kënaqur, domethënë derisa e kanë pëlqyer, domethënë kolegët e mi, kolegët edhe e kanë kënduar në përdarsme, e kanë në YouTube për shembull që e këndojnë plot, me të vërtetë është kënaqësi. Sa është bile Danianin e ngucë thon prapë se ke kënduar më mirë se. Edhe është kënaqësi edhe në përdarsme. Edhe fillim kur e nxora këngën ishte një kënaqësi se si shamsuan për shembull këngët e mia ti ndëgjoj në rrugë, shembull në restorane, në kalojsh e rrugës dhe shifsh të elshu zonin deri në fund veturës milioneri. Në vinte pak interesant, po men pas një kohë, më thonë mësot, bot për ditë shmëri, mirë po gjithmonë, kur në dëgjohën fjallët mira dhe kur shef se njerëzit t'i dunë kanë gëtu e dunë interpretimin të andë, është në të vërtet këna të si, më thonë shpirtrore, që nuk përshkruhet, më thonë tash me fjallë, ndje shumë mirë. Unë të uroj për suksesin që ke arritur dhe vazhdojnë të jesh akoma i suksesëm dhe akoma më tepër që të dritet. A e ndjen vetëm milioner? Kështu milioner me pare jo, se nuk është e vërtet, që jam milioner, unë e tisha milioner dhe kështë e këndu tjetër kush për milioneri, unë e kam këndu për milioneret, dhe edhe kjo është pak histori, se gjdo kush ka qef tjetë, një ndër faktore që e bën njeriu të lumtur është edhe parja. Nuk do të thotë se është gjithçka. Kënaqësi shpirtërore për mua është të jemi rrethum me shokë të mirë, me kolegë të mirë, me njerëz të mirë. Të kenë shëndet krejt ato familje, ta kemi gjithë, domethënë ti gjithçka në rregull, fëmijët e mi, ç'kjo është, domethënë në thojza ti je milioner. Domethënë ti je një jetë i kënaqur me të mirat e Zotit edhe kështu me radhë. Unë kështu e përfundoj fjallën ti e milioner, nga që si që të cike në fillim, ti e ke zemrën shumë të madha, ashtu më kanë thënë shokët e tu, pare se marë ti këtu, dhe më thanë unë pyta diçka për ti, sigurisht të nxjerë na i gjonë nga to, por ato më thanë mu që gjithmonë qeshë, shumë putor, fjallë të mira. Ama po bo nervës, jam shumë nervës. Eh, këtu dhe të dalë pikërishë, kanë do një gjë që të nervëzon. Po këtu e ndështë ati paret njerëzve. Tash nuk du të thomë se unë jam i drejtë, po njerëzit drejtë, kur shef në një padrejtësi, në më thënë, shpet... Padrejtësia, do me thënë, ty të nervëzon shumë. Po, padrejtësia, krenaria të pruar, ose në klapa qalami që i thonë, se përshka kësa është një veti shumë e kjeqë, për mendimin tim. Këto janë edhe... Qëto janë gjona që më pengojnë njëtë. Qëfar ti dhe qëfar vesesh ti ke që dëshiron sot të tregosh? Do një vest të keshë, apo ndo një vest të mirë? Se di, qërët ndështë të kanë të regu, ma si këpëj. Se di, se më folë për vetën ti me shumë. Ndështë më folë për dhe një tjetër. Gjithmonë busë qeshë. Po. Një kolegë më thotë, ose je shumë i busë qeshë, ose je shumë nervosë. Por ka më jesë nervosë, kur nuk flejsh të anë natën, edhe me në gjithë shkëshë në punë, pa të gjumë. Normal se dhe rishë më dëgjuam edhe vërtet shumë gjëra të reja, gjëra që vërtet besoj që edhe ato sum, të e që na dëgjojnë në këto momente që e shikojnë televizionin Top Estrada, janë të kaluar shumë mirë, ashtu si ne të dy. Besoj edhe do të kalojnë mirë, juroj një natë këndshme, i përshëndes gjithë shikusit Top Estradës, ashtu. Faleminderit. Fisnik, të flasim pakës për albumet
sa mendon ti nga ajo kohë që ke filluar ti të merresh me muzikë dhe tani sa ka ndryshuar shitja albumeve dhe a vlen në këtë kohë të bësh një album? Dhe këtë pyetje është më mirë se e bësh Arifit. Kur ta takoj doja voj. Okej. Okay. Unë mendoj se ja ka vlerë deri tash, por tashmë me mundësitë e reja teknologjike, do të thënë çdo i ri, çdo njeri e ka atë mundësi që do të ndëgjojë në YouTube. Edhe normal se kjo është një problematikë e re për producentët, për produksionet që mirën. Po, besoj se do e menaxhojnë mirë. Më thonë, albumi i fundit i imi ishte në bashkëpunim me produksionin Johana, Maxellin, me zotin Arifin, me Sharin nga Prizreni. Edhe besoj se do tjetë albumi i fundit, për shkak se më mirë mendoj është, më thonë, këtë kohë moderne, të lansojsh ma pak kong, edhe ma shumë videoklipe, që ti jesh in, për shkak se njerëzit nuk tash besoj se nuk blejnë ma shumë albume si ma para. Shemull ditë një albume i ka dalë në shqit 5.000 kopje. Tash është një periudhë tjetër e... Tash mi afton të shkruaj një YouTube Fisnik Ristemi, dhe të gjonë e Don Lodon, i pëlqen konga, e Don Lodon, e ndëgjon kur don. Kjo. A je i mendimi që albumi është bagazhi një këngëtarit? Po unë e veç ku më bo bagazh, edhe normal se është gjo e mirë, të kesh bagazh. A ju sugjeron këtë gjë dhe artistët të ri që të bëjnë të njëjtën? U sugjeroj, normal, ajo është një bagazh, veç ajo është bagazhi se kje material. Kje material edhe njerëzve, që mund dikush ka qefta ta ketë një album të andin, edhe kur i ke, ajo është ndjenje mirë se mund t'ja apish pa asë një problem, t'ja dhurësh një shokut, një mikut, një fansit. Kështu me radhë. Të flasim, do lidhem pikërisht tek puna që bën ti si profesor. Çfarë mendimi ke ti për studentët tu dhe për gjeneratën e re? Mendimet shumë më të mira, pasi nuk më dëgjojnë ato... Shive, ne tash ka ndryshu çdo gjo, ka ndryshu edhe sistemi arsimit. Ne faktikisht nuk mbaj mësim shemull, unë e folja të ndëgjo, ose unë e këndoa të ndëgjo. Më thënë, kemi një bashkëpunim me nxënësit, kur edhe idejet e të rinjve, më thënë, vlenë edhe për ne, nuk është se veç ne jemi ato, ne mësojmë për plan programin që i kemi dhamë për ministrisë shemo, që i kemi bo, ndërsa për gjona tjera, për karjerat e atyve, ato vendosin vetë normal me sugjerimet tonë, atë prindve të tyre. Edhe për shkollës muzikës, ka ndalë shumë muzicientë mirë, këngëtarë që janë me emën, ashtë më si përmendi me emën, nëse janë shumë, edhe neve në bëtë qefi gjithmonë. Jeni krenar për studentët. Po pa tjetër, si jo. Edhe unë njërej sukseset studentëve tu. Shumë edhe kemi kontakte, edhe me disa dhe imi bo kolegë, është krenësisë shumë e mirë. Sigurisht këmbeni njëri tjetëri mendimet. Pa tjetër, si jo. Sigurisht ti si profesori këshilon ato. Normal. Më thonë unë si me ma përvoj, për diçka i këshiloj. Shemull, në të drejtimin tim, shemull për mbrami muzikore, për darsma, për sende. Thonë u jap ideja, pse jo. Të kalojmë prapë tek muzika jota, mua më përqenë shumë këngët e tua, klipe që i sjellë, seriozisht e them tani këtu live, para në gjithë shikuesve. Mos e s'di se pritë, të ndreshkrova. Të kur do kemi ndo një hit tjetër si ai milioneri? Unë e ku mbo, shive, milionerin mendoj sa është pak i papërsëritshëm, sa ishte shumë, në më thënë, mori i hovë, po, unë e ku mbo edhe dy këngën, në më thënë, që janë, si, në më thënë, zhanri i milionerit. Bile që ishim milioneri 2, milioneri 3, ishin të sukses me dhe të, për jo si, në thënë, kanga e parë. Hitet bënë, në thënë, varet, sa të pëlqenë fansat, sa ke dëgjushmëri, shikushmëri, edhe një kangë që pëlqet, shemull ka dhe një kangë për i kolegëve të mi pëlqet, unë e postoj edhe në Facebook, së më pëlqen, në kuptonë. Diçka që së më pëlqen, së më pëlqen. Edhe në dhe e thamë troqë, po jo në këtë mënyrë, agresive, po i thëmë, ta kështë bua kështu ma mirë, ose kështu, ose kështu. Ajo që më pëlqen, pëlqen. Dë një edhe që nuk e njofë. Je shumë korekt në ata. Po, edhe dë një që nuk e njofë, ka bua një kangë të mirë, edhin, me të vërtet, ka shumë kangë që më pëlqen. Mu, unë edhe, me thënë, mirë me thënë, me këtë zhanret e muzikë, me shumë zhanret muzikës, edhe tash,
për çdo zhanër që bën dikush, do të thonë ndjek ajo që është e bën, të bëmë mirë, është e mirë. A qoftë muzikë serioze, qoftë muzikë, për shembull jazz, qoftë rock, do të thonë çdo muzikë që është e bën mirë, që është aranzhuar më mirë, e kënduar më mirë, e vlerëson. E vlerësoj shumë, shumë, shumë. Ajo që është e bën më keq duhet përmirësohet. Tash varet prej kritikuesve real, se ke kritikë që ja fut kot. Nga xhelozia ndonjëherë. Jo nga xhelozia, po ku e di unë, s'di. Atëherë të flasim për këngët, ti je këngëtar që i këndon, je këngëtar që bën pjesë të këngëtarit e muzikës popullore dhe të këngët e vjetra qytetare. Ku e gjeni më shumë vetën ti si këngëtar? Unë e gjej vetën edhe aty edhe këtu. Mirë po, më shumë ja prëndësi muzikës popullore moderne, më thënë, edhe aty është, më thënë, ke më shumë njerës që të ndëgjojnë atë muzikë. Unë ju të regoj edhe një rast, e bëna albumin me këngë të leta, qytetarë. E aranzhu me shumë mirë, më njërë profesionale, nga kolegu i Madimi, nga violinisti Gazmend Berisha, të studia arsimit, e ku më cekë këtë, po ishte, më thënë, kretë muzicien të mirë, muzikë shumë shumë e mirë, po shembul në YouTube, mund të jini të klikoni të shifni, ato këngë ka shumë pak dëgjushmëri. Ato janë këngë për shpirtin, janë këngë shumë, më thënë, me bagash. Me ndonë që i ka hu pak vlera këngës e vjetër qytetare? Po, shifë, gjdo gjo ka ndryshu, tash dikuj, ka kritika të ndryshme, i ka hu vlera. Musë me ndesh se i ka hu vlera, gjdo gjo shkon për para dhe muzika shkon për para. A që kam bet me të vjetërën, ka, tash ke materiale që ka të dush, ke materiale për 70-es, 80-es, 90-es, për modernet, tash që ka të dush mund dëgjësh. Thjesht nuk i ka u vlera kërkujt, po ndryshon muzika, nostalgia jetë. Dikush jetë me atë nostalgjin, a kjo kongë e mirë, për normal që edhe mu kërën kujtojt një kongë i fëmiris, ma kujtojnë fëmirin edhe normal që mduket mirë. Varat moment i koha, kur e këndë dëgju, a ke pas jetë mirë, a ke qenë i lumë tërë në të ko, edhe kongë edhe kje që me qenë të kur e këndë dëgju, super, super duket. Shumë faleminderit për këtë mendim që na shprehe dhe na tregove për gjigjen e saktë. Mendimi im është gjithmonë, nuk i ndërri kërkujt me duke. Fisnik, të kalojmë pakës nga kjo pjesë e muzikës e profesorit, punës që bën ti nga jo që ne gjithë e duam, Reali, Barca, Juvja, kjo, ajo, e di që jeti po si një ekipës. Mo më të rego cila është? Unë jam tifoz njerë me kombëtarën, aty së ndrojës një, me Shkëndin dhe për stretin arenë ndërkombëtare me Bayern Minhen. Kam betë si i vogël, ashtu e duhet, pa nuk jam shumë tifoz i flakt, për Bayernin se jam shemëll me kombëtarën. Unë jam prej atyme tifozve që nuk jam i flakt shumë. Veç kur lu shemëll një futbolisti kombëtarës, me një ekip jam me atë ekipë. Më shpeshë të thamë atimve që janë shumë, sidomos të me Bayernin, me këtë Realin, nëse me Barcelonën, thonë unë e kështë. Po me lujtë, shembul Bayernin me këtë Napolin, aty lujnë Hysaj, unë edhe jam me Napolin, si jam me Bayernin, anë si jam tifozi Bayernin. Edhe ne mësuam se cila është ekipa jote e preferuar. Fisnik, në tregu cilët janë planet të tua për të ardhmen? Planet për të ardhmen janë të shumë ta, të është njerë jom pak duhet binë relaks, të relaksohëm pak se e kishëm të është edhe darsmen e sinetis djenëve të lërikut dhe leartit, para dy javësh, faleminderit. I faleminderoj njerët mësarët, i faleminderoj gjithë familjarët, shokët, kolegët që ishin pjesëmarës, mësi përmendi me emna, që më kanë respektu, kanë ardhë, më kanë bo atë ditë të shejtë, edhe të është njerë pas darsmës, fillon pak qëtësohemi, e planet e mija janë shumëta. Ndo shtë një kong e re, më thënë e stilit modern, me Gjenin jemi në bisedime, të një kong të mirë, që besojmë se do të jetë hit. Një videoklip, së shpejti shpesojmë të realizojmë një videoklip edhe me Top Estradën, përshkak se s'ka më las një bashkëpunim, edhe është knacit bashkëpunim me televizionin. Të ishte edhe për neve një knacit. Edhe qështu, këto janë planet, dhe me thënë, afat shkurtra, afat gjatët, përshkak se dimi realizimit, a do të realizohen, ajo nuk do t'i flasë, përshkak se edhe ato nuk janë shemull të definume. Po, mbi të gjithat kemi shëndet,
edhe të vazhdojmë ka dalë, ka dalë. Seriozisht të faleminderit shumë edhe një herë që gjete kohë të ndash për emisionin tim, po unë kam edhe një pyetje, nga që çdo herës dal nga ajo kuadri i minutazhit të televizionit, i kërkoj falje regjisorit. Cilët janë bashkëpunëtorët që ti bashkëpunon sa i përket realizimit të klipeve dhe kush ti bën tekstet e këngës dhe a ke ndërmend ti ndrosh apo do vazhdosh ti mbash ato? Bashkëpunimi është me shumë kom bashkëpunu, me shumë producent, me shumë, më thënë, kompozitor që kanë studiot e tyre, me shumë video televizive, shumë që kanë organizu klipet e mija, edhe normal që dhe vazhdoj me të gjithë, me shumë iqen, që kemi pas gjithë herë bashkëpunim të mirë, po edhe me bashkëpunëtor tri, pse jo. Më thënë, shoku i mirë, trimi i mirë me shokë shumë. Tash ti filloj me emra, ti përmendi të gjithë janë shumë. Dhe s'na përëmton koha televizive. Po. Një mesazh për shikuesit dhe për fansat e tu, që tani janë duke na ndjekur? Mesazh nuk kam për shkak se nuk jam profet, as nuk jam diçka. Nuk kam dhënë mesazhe më herët, po mesazhe mbi të gjitha të kenë shëndet, i përshëndes të gjithë shikuesit e Top Estradës, gjithë shqiptarët, kudo që janë, ju uroj shëndet, gjithë mirat. Respekte për të gjithë. Faleminderit shumë fizik edhe një herë. Faleminderit për juve.